Hapja derës kryesore e shkollës Ismail Qemali nuk mund të bëhet nga çdo kush. Tash e dy javë, çdo hyrje dalje po monitorohet nga ky punëtor teknik të cilin e kanë angazhuar menaxhmenti i shkollës. Kjo pas vendimit që drejtoria ka marrë për të shtuar sigurinë brenda shkollës, e cila ka mbi 3000 nxënës. Vetëm për shkak sigurisë nxënësve. Urori i konsultimeve është shpërndarë për të gjitha grupet e prindërve, si cili prindi ka për obligim marrë vetëm në urorin e konsultimeve. Hyrjet dhe daljet e prindërve në mënyrë të parësyshme është e ndaluar, por vetëm prindërit kur kanë takim me mësuesen, me arsimtarin kujdesor, me arsimtarin e lëndës. Përmes këtij vendimi, i cili është iniciuar nga kryesitë e klasave dhe mbështetur nga Këshilli Drejtues i shkollës, vetëm nxënësit e ciklit të lartë mund të dalin jashtë objektit gjatë pushimit të gjatë. Për ciklin e olt, fëmit nuk kanë drejt me dal, se secila mësuse nuk i lejon me dal, vetëm shfrytëzohet objekti mrena shkollës, hapsirat mrena shkollës, për daljen e pushimit shkurt. E ky vendim është mirëpritur edhe nga prindrit. Ne që është ma sigurt, për shkak se s'mund me orë gjithë kush me him rënda, përveç stafit shkollës, edhe është ma me rëndë për nxënësa. Dhe që është çështja më e sigurt, se domos për sigurinë e fëmijëve, mendoj që e kam bëu është vendimi i qëllum. Për një pjesë të nxënësve, shtimi i sigurisë është në të mirë të tyre. Në ina që është ma sigurt, edhe kur jena në bërë, kur doljem, nuk o njerës tjerë, që s'kam pjesë në shkollë. Mu vendimi më ka do kë një veprim shumë i mirë, sepse përshkak se gjatë pushimeve 5 minutë, disa nxënës pra ju shumë të regullë, pa përgjithsi po dolin nga ora. Por ka dhe për tyre që nuk po e pëlqejnë vendimin e drejtoratit të shkollës. Ma keq për më do këtë personalër, se edhe hymja që i kam shelë për mas, shumë përbohet shumë zonë, sa përbohet edhe shumë zërë për me dojnë për tërës. Mu po më do këtë të për keq, se edhe kur po dojnë me dojnë për mësimit, s'po mujna, shumë ngosht. Dyrt automatike në shkollën Ismail Qemali në Prishtin janë bërë me financim nga Drejtoria Arsimit në komunën e Prishtinës.